Përshëndetje, bukur. Përshëndetje. Si bëndesh? Mirë, me i kam pak emocionet. Po ti? Shumë emocionet, shumë emocion. Edhe në të njëjtën kohë, mendoj se janë të pak çunat që ulen afër teje dhe s'kan emocion. Shumë easy kështu, fillove direkt. Po jo, janë... Basic. Normal, mërë, bëjtë ta në shiko. Ishte vështirë të jesh me këto sy që ke ti, me këtë busqeshë, me këtë fines, me këto. Ishte vështirë të jesh afër teje. Më pas ke parë mirë, do me thënë. Po normal, bile se dhe aty kur ishe ullur, aja i kontakt, aty i chemistry që kishim. Ishte, thështë e shumë për. Më kuptonë, prandaj, unë djeva shumë e fatë kur zgjodhe libri. Dhe shpresoj ta lexosh. Besoj se mungesa jote shqipes do të marri diku të rreth 2-3 muaj për ta lexuar librin, kështu që unë do jem okay. Mbase po s'ka gjë, do lexoje, sigurt. Më thonë një gjë për veten, ç'a bën me ç'a merresh? Unë menaxhoj një lokal në rrëz të Akropolit, afër Akropolit Nothing, po për moment jam shvendosur këtu në Tiran, për këte eksperiencën e bukur. Ti? Unë kam 6 muaj që rinë në Tiran, po si tash kam që në Itali, në Angli. Si të duket? Kusht të duket më mirë? Italia e kam në zemër Italin, po edhe Shqipëria shumë bukur për momentit. Shqipëria shumë. Më thuaj që kur ka qenë marrëdhënia jote e fundit, lidhja jote e fundit? Një marrëdhënie serioze që unë kam pasur në fundit ka qenë rreth 2-3 vite më parë, ka zgjatur rreth një vit, lidhje toksike me shumë probleme, jemi munduar shumë herë të ndajemi. Se toksike? Shumë kontrol, shumë kërkesë llogarie, shumë. Nga ana jote apo nga të dyja? Nga të dyja. Për shembull? Nga të dyja. Më bëj ndonjë shembull. Për shembull, pse është ai followeri, kush është kjo goca që ti ke bërë follow? Shumë gjëra toksike. Unë kupton, po na u desh pak kohë për ta kuptuar që ishim toksik me njëri tjetrin. Çfarë mësove ti nga kjo marrëdhënie? Që duhet i njoh femrat pak më ndryshe para se të futem në një marrëdhënie me kokë siç u futaj në kaluar. Unë kupton. Okay. Do me thë një aspekt tjetër të femrave. Ty, që me ndonë se është pika jote më e fortë? Pika ime më e fortë? Se po e bëjmë këtë këshu, sigur po meremi në punë, më kumëtë, sigur jemi para gjukacit. Fix, të mamë. Attention to detail, do të thosh e vërdet, e dhe shumë re detajet, për shumë më mënyra si sidesh, se si lëviz duart, sytë, se si më shikon, të sjeshin. Që është një gjithë të pëqen dhe muaj, një detajim. Andrea, M'fal? Mos kemi shtu huaj në hund apo jo? E po ngrihesh dorën pra, se s'ke një arsye mjekësore. Po kshu flas më zemër. Më thuaj. No, ai da rroba. Humba. Më the që kishe fiksim këtë aspektin e detajeve. Po. E çfarë detaje të pëlqen të mua? Një detaj i vogël. Syt. Të marrë të pak vetë besimin. Po. Pra, e kam më të bukur vetë prap. Po pra, imagjino bebet. Të ndalin të bukur. Po, dale. Shka tjetër që ti e krenare për vetë? Krenare? Ka shumë gjera, do me thënë. Do me thënë që kam arritur në jetër tani. Tani sa kam baruar masterin, kam qenë në... Masterin për? Menagjim biznesi. I nga këto tipet e fort, ato me lapse, me letër, më kupton. Do me thënë, kam jetuar 5 vjetë vetëm në një qytet të ri që nuk një anë në Londër, do me thënë, ka shenë një gjithë që më ka forcuar shumë, si njëri. Vërte? Po. Busjeshja të genjen. Se? Nuk duke shka që e forcë. Jam e turpë shme në fillim, po pasaj... Po, pasaj filloj probleme, dhe? A ju edhe dysit double trouble? Ja, rezikshme, më të. Si që tam, koha dhe tregoj shumë gjere. Po. Ta mbyllën? Mbyllën, e. A jeni të sigur që do një ta mbyllën, e? Qa të themi, me një nuk e di? Ta një përra në sikletur. Mirë, e beka vetë më thuaj diçka, a kemi bërë zgjedhjen e duhur që të kemi sjell Andrean? E kemi bërë, e falenderuam Kupidin, da. Bra pas kemi. E falenderove ti? Falenderuam. O, Miki, nuk duha të them shumë që në fillim. Duha të stepem që i këta. Qa është një horoskopi? Scorpio, akrep. Krepi... Se qa është tjesha krep? Fal? Qa është tjesha krep? Qa ka krepi? Ne lidhemi shumë e akrepat. Shënja jonë. Nuk e di qa do me thëmë me detaje, po di që lidhemi shumë. Bile se edhe dikush në backstage ma tha që lidhemi shumë e akrepat. Edhe... A me kjetë kjo më duke qikë si një gjë që ka mësuar, do me thënë që ta thoi kur është në takim. Në është, sështë, po normal. Të duke si diçka që e kam mësuar. Po. E kam mësuar më parë. Po pra, ka të ndalë të lezoj qikë me kërë shkoj unë edhe.
Jo, absolutisht, e ke gabim. Ne kemi qenë hermetik në zbulimin e identitetave. Jo, e kam për për shenjat. Domethënë ka lexuar për shenjat, ka mëndur ndonjë gjë për çdo shenjë dhe tani po. Ka shkëlqyer që tregon se është gatitur. Madje tregon se ka dalë me shumë goca. Se gocat hapen. Se gocat flasin gjithmonë për horoskopin. Është vërtet. Ka thënë njëra aty, ua, që është e njëti, ua, në të dy shkojmë shumë bashkë, po shiko se ti e shumë gjeloz. Shiko. Pikë se është të duket. Oke. E një tjetë ishtë dash faqë, me që thamë që dojemi transparent. Unë besoj në horoskop vetëm aty kur më intereson, më tonë. Dhe me që janë akrepi më intereson. Pa vashë si se sa e keqe do duket kjo si gjë, si sa po thash, po thash që dojemi transparent. Të bisha ka, po të provokoj pak. Edhe unë hapem ku më provokon ti, më kupto. Andrea dhe Rebeka, takimi mbaron tani. Shkoni të dy në vendet tuaja. Më duhet them që mendoj se vërtet dikush atje lart ka bërë një punë shumë të paqme me këtë përzgjedhje kaq të kujdesshme. Undaj e falenderova Kupidin. Kam vetëm një pyetje. Si detajin e humbe Megi, sapo i ktheu elefanti tha mbaj. Se i dhuroi fat të dyve. Po pra. Po të rohë që ti falemderit. Jo, nuk të rohë që, për kundra zi. E të rohë që unë një. I soli fat të dyve. I soli fat, dhe më thënë, edhe prezenca ima aty, dhe më thënë energjia ime, sa të që isha i ullur. Ministria nuk më hojë ta. Si? Po, e pranon që. Ministria që kem unë me ata sy. Kimia që kam pasur me njëri tjetër nuk e mohon dot ikli tani. S'ka çfarë. E mohon dot ikli? A kishte një kimi? Ishte ka qenë dukshë kimia? Ishte një kimi tani, që kemi drejt për drejt. Po e bekon. Pse ta mohoj këtë lloj gjëje? Të duken domethënë arrogant kur nuk jam. Tani ka vajza të tjera prap. Si? Ka vajza të tjera prap. Nuk u tërhoq, nuk u tërhoq. Ka vajza të tjera prap, por ne kemi parë si perfect match, pra kombinimin perfekt për ty, Rebekën. Ndonjëherë perfect match nuk ndon. Është disfata jote e parë. E jo, domethënë gjithë kemi disfata në jetë. Se vend diskutim këtë. Patjetër, Ingrid. Por që ditë them, kemi një rrugë të gjatë shumë përpara. Dhe të fokusohemi vetëm me një person ose dy persona, pastaj çfarë do na mbetet për në vijim, kupton? Kjo është ideja. Edhe pse kimin unë e pash vetëm nga ana e Andreas, ë? Nuk e pash nuk ishte një gjë reciproke ose një gjë që nga të dyja palët po e tregonin këtë kimi. Pse më pohon apo më mohon? Jo, nuk dua të them që akoma e thash, dua të ta mbaj çik për vete. Më bëri përshtypje edhe ikja. Për shembull, ikja e çiftit të parë ishte një ikje e përbër, pra të dy bashkë erdhën deri në karige për të shoqëruar partnere. Ndërkohë që Andrea dhe partnerja e tij u larguan se cilin drejtim të paditur. A ka të bëjë kjo për faktin që ne Ketrinën e vendosëm në një sfidë fizike më shumë dhe mbase vërtet Ketrina dhe Johnny kanë pas më shumë energji fizike me njëri tjetrin dhe prandaj ata nuk po shkëputeshin dot deri në destinacionin final. Ndërsa ndryshe është për Andrean dhe për Rebeka. Rebeka ka një lloj pavarësie tjetër. Edhe Ketrina e ka, do të thonë mos keq kuptoni, por Rebeka duket si diçka që un jam këtu me ty, un investohem tek biseda me ty, por në momentin që ne ngrihemi nga kjo tavolinë, pra vendos kufi Rebeka. Mos harrojmë që Ketrina dhe Johnny janë ekskluziv për njëri tjetrin, pra në idealin e tyre të një marrëdhënie dhe nuk duan asnjë ndikim të jashtëm, ndërsa Rebeka duket se mund të vendos kufi të shëndetshëm me Andrean. Megjithatë, unë dua të pyes vetëm pak Ketrinën. Ketrina, meqense ti tani pe dhe zgjedhjet e Rebekës, tani që shikon këta dy djemë të tjera, mendon që mund të ketë ndodhur një gabim tek opsionet e tua, a mund të ketë pasur një gabim, një kërcitje në sistem dhe ti mbase meritoje një djalë tjetër? Po. Pyetja është se Gjani, pse s'më ke bërë dhurat mu? Që e s'më ke bërë dhurat? Pse s'më ke bërë dhurat? Po ku është dhurat jeme? Po vjen, është porosi. E ka porositur po thot. Dhuratën për ty e kemi gati. Do që ta sjell aty? Do që ta sjell dhuratën? Do të ta sjell. Çka është ajo dhurat? Dhurata mbetet dhurat dhe është surprizë. Ti do dhurat, mbyll syt, të vjen dhurata tani direkt. Refuzoje. Mbylli syt me atë. Jo, faleminderit. Jo, nuk po tallem. Më se jemi dhe në, shikoj, jemi në televizion. Është një orar pasdite me zonja të nderuara që na ndjekin nga shtëpia. Nuk besoj që Johnny është aq i kristur sa të rrezikojë me një dhuratë të papranueshme, apo jo Johnny? Atëherë unë të sfidoj. Nëse ti ke diçka, bëje tani. Ftoje ti mbylli syt dhe unë ja dërgoj tani. Mbylli syt çka?
Okay, vetëm pak. Okay, nuk është asgjë e egzageruar. Mbylli sytë. Katrina, më ke mua këtu. Okay, ti je qet. Kam aq pak defekte sa për ti para to do të të duhet lupa. Si? Mund të hapësh syt tani. Si fillim, dhurata parë nga ana ime është kjo xhami zmadhues. Kam kaq pak defekte sa që të duhet kjo që ti gjesh. Gentleman që jam, kam dhe një dhuratë tjetër për ty. Presoj të cilë fat. Po që u bërë këtu pazar u bërë? Në fati jot është këtu, për balë të e. Dhe shfrytizoj rastin. Uuu, është për balë të e. Igle, elefanti është iglet. Igle është furnitori dhuratën. Dhe sa duket popa. Igle në falenderojmë për dhuratën, bosh nuk shkoj dhurata, kjo ka rëndësi. Ajo s'diskutohet se për vajzat është, për gjithsesi, ditë them që e shikon një diçka e vogël sa vlerë madhe që ka, ndonjëherë i harrojmë gjërat. Ore, ti çfarë vlerë kishte? Është çifti dytë që po bekon. Jo, jo, nuk kisha të çifti, jo. Angazhohu vet. Jo, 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 absolutisht, nuk kisha të çifti. Dëgjoj, dëgjoj atë që tha Xhaku, është çifti dytë që ti po bekon. Çifti dytë që po bekon. Po tash i bekon zoti, çfarë të them unë? Mos ka hyrë në rolin e prifti. Çfarë të them unë? Kumbari, e ke parasysh? Kumbari. Pra prifti, pra garsi prift. Ka diçka që Katrina mund edhe të jetë në shtëpi të ketë elefanti për para syve, dhe a i tjetë një elefanti ma gjepsur, dhe ajo të mendoj për iglin, dhe të fantazoj për iglin. Jo. A ka një intrigë këtu igle? Nuk ka mëndja që ti një djalë ka qdo lëshuar, elefantin të të cilin ti e mendove me shumë dëshirë për surprizuar vajzën të ndë që do të binte në shortin e përpusën? Po, tani, fatë kejsisht. Ta lëshoj e kështu. Për ironi të fatit, një dhurat që jepet dikujt nuk mund të dhurat dikujt tjetër. Pa jo, e refuzoi dhuratën tënde. Dhurata ose ti tregove nga ana ime, ose tregove që je bujar, ashtu siç donte. Ka me drejt. Katrina, si ishte kjo? Ishte kjo dhurata që ti po prisja? Ose po tregoj që jam bujar. Po. Pikërisht. Jam surprizuesun. Prit një sekond, ju lutem ta dëgjojmë pa Katrina. Ishte kjo dhurata që po prisja? Jo, pa dën çka. Prap, se prap faleminderit, i lotë dhurata të tjera. Edhe shijojmë tani çan do në për takime. Okej, me zi pres të regoj dhuratat më të bukra që ti meriton. Ashtu si ti e një dhurat për mua, unë do bëj shumë dhuratat për ty. Te... Por, kujtese, në një nga to dhuratat mund t'jem dhe unë brënda. Qysh? Wow! Qa tha? Në një nga to dhuratat mund t'jem dhe Johnny brënda. Në një nga to dhuratat mund t'jem dhe unë brënda. Në qofë se shikon ai kutit madhe, nuk është elefant të gjonë, mos prit elefant. Nuk po të lë suspanse dhe mister në dhurata, po i tregon të gjitha që tani. Mirë, çuna që janë me kurrizin e kthyer. A ka një shans igli me Rebekën? Më tregoni gishtat lartë dhe gishtat poshtë. Po ky e ka Paulo Kohen. Më dëgjoni çuna. A ka një shans igli me Rebekën? Me çfarë dëgjuat? Gishtat lartë apo gishtat poshtë? Poshtë. Okej. Një dy janë lart, dy janë lart paktën. Jan dy lart, dy poshtë. Igli. Patjetër. Ke kput shumë të mëdha për të mbushur. Po çpun ket jam ata, o igli lart apo poshtë, ti ke punën tënde. Mos merr fare me ata, ata duan të heqin vëmendjen, që mos jesh i fokusuar te vajza dhe do të rrëmbejnë vajzën. Nuk më heqet vëmendja në asnjë moment zë. A pra. Unë mendoj që të vazhdojmë me vajzën e radhës, nëse Arioni dhe Jacqueline nuk kanë diçka të fundit për të shtuar, për atë që pa mes Rebekës edhe Andreas. Unë mendoj që mund të shikojmë shumë mirë në vazhdimësi se si do zhvillohet më shumë. Hm? Presim vajzën e tretë. Andrea, kishe pritur që do ishte kaq produktive ardha jote në përputhem, që në fundatën e parë? Unë e prisja më produktive. Më produktive? Më produktive. Pse çfarë fin çfarë çfarë? Po fëmia do 9 muaj ai sparku. Ai kishte fantazuar se do të. Ai sparku që po flisnim pak më parë, si që kisha një ide në kokën time e përforsoi ide Arioni, që tha ishte vetëm nga mua, ajo kimia që po flisnim, vetëm nga ena ime, ndoshta e prisja pak më shumë dhe ajo. Jo, jam thjesht unë që dua të rriçik më stepur në këtë moment. A pak misterioze. Okej, fingers crossed. Se di, po, unë mendoj që Andrea do ishte ndoshta më i përshtatshëm për dikë tjetër. Dhe algoritmi për mendimin tim, në nuhatjen time nuk ka goditur tek Andrea. Si guxon Arion? Guxova, po mendoj se nga çka po shoh dhe nga fakti që algoritmi nuk gënjen, algoritmi është shumë i saktë.
ka saksinë një lazer i roboti. Është shumë i saktë. Unë si njeri jam i gabueshëm, kështu që mund t'i jam unë duke gabuar. Patjetër që ti duke gabuar, po diskuto, po e vë në pikë pyetje saksinë e algoritmit. Unë mendoj që më një herë të kalojmë tek konkurrentja e radhës që do të vijë, çuna që kanë parë për disa orë me radh murin e përputhen, tani do të kthehen pak nga pak deri tek vajza e fundit. Do të ndjekim me një herë insertin e prezantimit dhe do të mirëpresim në studio. Top Kelda. Ti je zgjedhur në përputhen. Pa panik, çuna. Ditë jemi më veandë. Shikueshme vjen në studio tani Kelda. Kelda vjen nga Londra. Nuk preferon të flasë për moshën, por e di shumë mirë se çfarë kërkon. Do djem të vendosur që kanë komunikim të mirë dhe inteligencë emocionale. Nuk pëlqen arrogancën, pavendosmërinë dhe shpërfilljen. Për të gjithë ju, kjo është Kelda. Çuna, ju që ju kam të kthyer, a mund të kem pak zjarr për Keldën, ë? Jo, mos kem se flet. I duart rokitja. Ë? Kelda, gjëja e parë. E para, mirë se erdhe në përputhen. Je për shumë e bukur. Faleminderit që jeni mesin ton. Kelda ka qenë një nga vajzat më të qarta në dëshirat, vendimet e veta kur ka ardhur në audicione. Ka kaluar eksperienca që e kanë pjekur dhe e di shumë mirë se çfarë kërkon në përputhen. Duke qenë Kelda se kemi këtë prototip përpara syve tan, më thuaj pak si ndihesh ti kur vjen në një studio të mbushur me djem që rrin dhe të shikojnë, do të bëjnë asgjë. Do të bëjnë asgjë. Kisha shpresa të mbaja, të them të drejtën. Por përsoj se me kalimin e kohës dhe marrë të konfidencën që unë kërkoj. Por është algoritmi, Kelda, sepse da dish nëse djemë që ne kemi zjetur për ty do t'ishin këthyër, ato do ishin shokuar, ta në ishin duke jarga vitur, me gojën hapur, për të parë ty. Kelda, më thuaj pak, qëfar nuk ka funksionuar atje jashtë? Fix pari, vetëbesimi, Vetëbesimi yt? Jo, vetëbesimi meshkujve nuk përputhet me zhvillimin e që ata prezentojnë si persona. Kjo është, unë nuk jam asë njëherë në ato, pra s'ke njohur një djalë me karakter të mjaftushëm për të përballuar karakterin tëndë? Po. Nuk balancohet. Po pse, çfarë i frikson ti apo çfarë ke ti të veçantë që ata se arrin dot? Inteligjencën emocionale. Absolutisht. Po, inteligjencën emocionale. Kjo është gjëja e parë. Dhe unë kam qef të marrë gjërat serioz dhe të ndërtoj. Kam shumë qef të ndërtoj me themel çdo gjë. Edhe ata frikson nga kjo gjë. Kelda ka një histori... Nuk shikojnë silver lining. Kelda ka një histori zhgënjyese në një nga tentativat e saj për të krijuar, për të gjetur dashurinë jashtë këtij programi. Kelda, mund ta thuash? Po. Ka qelluar një herë që është deal breaker. Normal.
kam takuar një person që më të vërtet kisha shpresat larta, edhe më doli një... doli martuar? Duke, jo, narcis. Puna për higjena... A, ishte pisanjos? Po. Mbante erë? Po, edhe më e çuditshmja gjatë... gjatë takimit, kur po hanim po pinim, më kërkoj illegal substance, edhe ku mund ta gjeja unë. A, të kërkoj ty? Po. kërkoj drogë? Është një deal breaker për mi, sepse nuk jam asaj fushët, edhe kjo më... Edhe kjo ishte takimi juaj i parë? Ka qenë takimi i parë me atë person, edhe i fundit me çdo person tjetër. Ishte shqiptar? I gave up. Shqiptar? After that, po. Shqiptar. Dhe në takim të parë të kërkon drogë. Po. Mendoj që më të mërshme është mban të e. Ti më realist. Edhe kjo e drogës nuk është pak. Si të tonë. Jo, kjo e... Më thanë aty... është bërë që mos shkosht e këtë dyta shërë drogë. Aty kam dhe ndërheqje të takuarit... Shqiptar. Për një kohë shumë të gjatë. Edhe pra taj... Djem në përgjithsi apo djem shqiptar? Përgjithsi. Përgjithsi. Thjesht ai gave up. Sepse mban të shumë erë, sepse nuk ishte higjienë të mirë. Higjienën tek dhëmbët pa... Pa rëgu, nuk, të lutë, mos më të temë në atë. E të mërshme është. Mua më duket si një vajzë shumë besnike. Po, edhe mua më duket. Yes. Edhe që jep shumë për mardhënjën, po që ndoshta jep më shumë se sa i kanë dhënë të tjerët, ndoshta kjo është ajo gjë që e ka bërë të zhgënjehet, që ka investuar shumë dhe të tjerët nuk kanë investuar aq sa ajo dhe tani ka kuptuar që ndoshta duhet investoj te vetja dhe duhet gjej dikë që ti tregoj sa vlen ajo, edhe ti tregoj edhe nëse ajo thotë jo, edhe ta çoj gjën deri në fund, pra një burrë që ditë marri vendime dhe ditë marri përgjegjësi. Mhm. Këtë më thoj pak çfarë mendon ti se do gjesh në përputhen?